Zëdhënësja për antikorupcionin në PD, Genta Vangjeli akuzoi kryebashkiakun e Beratit Ervin Demo për dhënje të jashtëligjshme të tenderave për tre kompani private. Sipas Vangjelit, Ervin Demo ka shkelur ligjin e prokurimit publik. Vangjeli shton se shkolla nënvjeçare 22 tetori po ndërtohet me kosto të fryra, plot 4.2 milion euro. Në garën e hapur, kusht vjedh më shumë, tenderat janë të mbyllur dhe fituesit të paracaktuar. Këtë bën dhe bashkia Berate drejtuar nga Ervin Demo, që në shkelit ligjit prokurimit publik dhe jo vetëm, na jep shembulin se si mund grabitet paraja publike dhe të shkelit ligji. Ndërtimi shkollës nënvjeçare 22 tetori do t'i kushtoj shqiptarve plot 4.2 milion euro. Nuk do merremi sot me kosot të jetë fryra këti projekti dhe as se projekti u fitua me 94% fondit limit, por me faktin se të treja kompanit fituese në formën e bashkimit operatorve ekonomik në kundërshtim me ligjin janë paralelisht duke zbatuar kontratat të tjera koncesionare apo pun të tjera civile. Ndër të tjera, zëdhënësja për antikorupcionin në PD shton se kreu i bashkisë Berat nuk friksohet për shkeljet e kryera pasi ka mbrojtjen e kryeministrit Rama.